Sot dua të ndaj me ju 3 shtylla për të pasur pra një jetë sa më të gjatë dhe me shëndet. E para fare që qëndron mbi gjithçka, mbi çdo suplement, mbi çdo trajtim, që mund të jetë falas, mund të jetë të kushtoj, është aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik mund të kryhet në natyrë, në shtëpi, në palestra të thjeshta, në palestra moderne, secili zgjedh mënyrën që ai do, por të gjithë duhet të jenë fizikisht aktiv për trurin, për inflamacionin, për të mbajtur masën muskulore, për energji dhe për shumë funksione të tjera. Antidepresant është çelës për gjithçka. E dyta, proteina, jashtëzakonisht e rëndësishme dhe shpesh e nënvlerësuar, por duhet të ndërgjegjësohemi që në çdo vakt të përfshim të paktën 20 gram proteinë cilësore. Tani se sa duhet të marrim eksaktësisht, kjo varion sipas individit, prandaj dhe rekomandimi është në bazë të një intervali nga 1.2 deri në 1.6 gram për kilogram të trupit, sepse varet sipas nevojave të ndryshme që ne kemi. E treta shumë e rëndësishme, vitamina D. Po e veçoj nga vitaminat dhe suplementet e tjera sepse është më e rëndësishme për sa i përket jetëgjatësisë dhe shëndetit. Shpesh nuk mjafton vetëm nga dielli, prandaj duhet kemi parasysh që të dimë nivelet tona nëpërmjet testit dhe të marrim dozën e duhur nga suplementet.